Teodor, të përshëndes. Cilat janë të rejat më të fundit nga kërkimet në teren përsa i përket zhdukjes së tretërive? Përshëndetje, Bruna. Atëherë vijojnë kërkimet edhe ditën e sotme në të gjithë zonën e Malësisë së Madhe, kryesisht në zonën e Rrencit, pra në Malësinë e Rrencit, por ende nuk ka asnjë gjurmë të tre personave, të cilët prej 4 ditësh tashmë kanë humbur kontaktet me familjarët e tyre. Duhet thënë që ditën e sotme ka patur dhe forcat të shtuara të ndërhyrjes së shpejtë, të cilët kanë shkuar për të krehur zonën për të bërë kërkimet, të cilët janë shoqëruar gjithashtu nga banorët e zonës, të cilët nuk i kanë ndërprerë kërkimet pavarësisht të kushtet vështira atmosferike që kanë shoqëruar zonën në 24 orët e fundit. Duhet thënë që janë përdorur dhe dronët nga ana e policisë për të inspektuar zonën, jo vetëm për kërkimin e tre personave, por edhe atë që flitet të jetë dhe modha e sherrit për parcelat të cilat ende nuk ka gjurmë të tyre, pasi e mendohet se terreni në të cilat ato janë të kultivuara është tetë i vështirë dhe nuk ka asnjë lloj banori apo gjurmë të tyre deri në këto momente. Po, Teodor, ndërkaq që ditë më parë u fol për një përplasje të mundshme me stërimve për parcelat me drogë. A i ka lokalizuar policia këto parcela dhe është vërtetuar deri më tani kjo hipotezë? Pjesa drogës është ajo që flitet nënzë, pra të gjithë banorët në një farë mënyrë e pranojnë faktin që ka qenë një konflikt sa i takon parcelave të drogës, pasi njihen këto persona në zonë dhe dihet aktiviteti tyre në fushën e lëndve narkotike, pasi më parë Klementi ka qenë dhe i skeduar nga ana e Zvicrës, pra i deportuar dhe nuk lejohet që të hyjë në atë shtet për shkak të akuzës së kultivimit të lëndëve narkotike dhe shpërndarjes së tyre. Por akoma dua të thënë që policia nuk ka vënë në linjë apo nuk ka gjurmuar një parcelë të mundshme e cila mund të jetë dhe ndoshta një indicie kryesore afërsia e së cilës mund të sjellë dhe gjetjen e këtyre personave, por akoma nuk kemi asgjë konkrete në këtë zonë. Pra, siç thash dhe më parë, janë përdorur dhe dronët për të parë nga lart zonën dhe për të gjetur ndonjë lëvizje të mundshme apo ndonjë gjurmë që mund të shpjen në gjetjen e këtyre tre personave. Teodor, dhe diçka e fundit, sipas burimeve nga burgu i Rreçit në Malësinë e Madhe ka informacione se të burgosurit kanë hyrë në një grevë. Dihet arsyeja? Po, Bruna, janë rreth 100 të burgosur në institucionin e vuajtjes së dënimit këtu në Rreç, të cilët kanë refuzuar ditën e sot me ushqimin për shkak të si pas tyre të pengesës për lejimin e familjarëve të tyre, si dhe për shkak të mos lejimit të marrjes së lejes së zakonshme, të drejta këto që i përfitojnë me ligje. Por duhet thënë që nga fillimi i pandemisë ka pasur kushte strikte në të gjithë burgjet në Republikën e Shqipërisë për shkak të protokollave dhe që nga muaji i mars nuk është lejuar asnjë familjar që të hyjë të vizitojë këto të burgosur. Kjo ndonë se takimet të gjitha janë të bëra me xham mbrojtës, pra mënyra takimit të burgosurve është në përmjet xhamit dhe është pothuajse pa mundur kontakti, është vendosur një protokoll i tillë i cili si pas të burgosurve pengon së nën liritë dhe të drejtat e tyre. Ata u shprehen që pas këtë vendime kanë marrë pasi kanë dërguar një sër shkresas drejtorisë së burgut dhe vendimi për të refuzuar ushqimin, pra një formë greve, ishte mënyra fundit për të kërkuar të drejtat e tyre.